Ja t'na tregoj dhe një trëndafil që ka në foto, për para se të mbyllim. Pas ka një larmishmëri fotografisë të trëndafileve. Hibrid, po për... Hibrid, i shpijisëme. Shumë i bukur. Një trëndafil tjetër, hibrid, po i shpijisëme. Miza mak. I ruan dhe me foto sepse i friksohen se mund tjetër. Mund të dëmtohen për shkak të kushteve klimaterike. I kam në album. I kam në album. Shumë të bukura. Kam serë për dimnin, për ata të voglat. Kam serë. Ja, po i kalzi që edhe një trëndafil tjetër. Një larmi shmëri fotografisht me trëndafilat të ndryshëm, hibrid dhe jo hibrid, me sa shikojmë. Shumë të bukur e zoti Adnan. Pra ju ka zëj trëndafil, trëndafila të oborit të rrugës nga dere oborit dere të këshpia, në periudën e lulgjimit. Fantastik! Një minutë. Edhe një dy fotot vogle, janë trëndafila të mjellën në lulishtën e madhe të qytetit para bashkisë. Dhurate juaja për qytetin? Vet, dhe se kanë me papat për qytetin, kam këtu në të Shatërvani, kam të kë muzeu, tek teatri, që dhe mos të teatri, kam gjithë një dashamirës të luleve, që mërë dhe kujdeset vetë, mërëna orarit punës, edhe jashtë orarit punës, dhe... Iniciativë shumë e bukur. Të jashtë zakonëshëm, dhe... Po, edhe... Habit e njërëzit, që thonjë, si është e mujtë të në në shumë të bukura të gjitha trëndafilat. Teatr. Po, faleminderit shumë që i ndatë me ne. Po, aty në është mujtë. Që atë loj tjetër trëndafili.